Po e dëgjoj një vogluse shumë simpatike, cilën e kemi tu me po ashtu sot në studio, pikërisht rreth kësaj kange të kushtuar për vendin e saj Kosovën. Me neve është Aurela Makolli. Mirëmëngjes, Aurela. Mirëmëngjes, Aurela. Mirë se la ke arë fillimisht në studio e mirë se ke arë në Kosovë. Faleminderit. Qështë je fillime, qështë je duke kalu në pushime, në Kosovë, kishë marë mali për Kosovën, për familjartë? Po, mali më ka marë shumë edhe jam këtu se ka marë në Kosovë. A vjen gjdo vjetë? Po, gjdo vjetë. Me të zepratë po besoj pjesën e pushimeve marë në Kosovë. Po vrej dashuria për atë dheon edhe për Kosovën, e të kërësh ke vendus një janë kushtu edhe një kohë në Kosovës. Po. Qështë talin dhe ideja fillime, shte mirë është me muzike dhe atje? Po, jo shumë, në Gjermëni jo, ma shumë në shkollë, amo këtë, kur vi këtu në Kosovë, gjithë kamara konga për Kosovën me base, o më dhemë nëse si jam këto. Dhe gjënë kanë popullore, kanë shqipe, tjetra, i beqenë shumë, po bërstaj? Po, shumë. Kush është inspirimet, na i këngëtoa që të inspiran që e dhe gjënë gjithë mund? Melinda, Elvana, shumë më përqenë. A ki qëtë këtë rritë është me u bo, si kur Melinda, si kur Elvana? Po, si Elvana dhe Melinda, gjithë kam posë qëtë. A, po? Ok, po ti e ke kënu në krejtë se është një rëndë në dreshë, ndërshëta? Po. Përshëtojtit me zërin tëndë? Po, normal po. Ok, folim pak edhe për Aurelen, si një vogluse e vogël që shkanë shkollë, sa vjeqje, fol pak për familjen. Une kam emrin Aurela Makolli, jam 5 në klasë, jam 19 vjetë, i kam 2 vlaznin, mami, babi, edhe... Jetoj në Gjermania, po? Në cilin qytet, ku? Në Oberhausen, gatë Düsseldorf. Po, përveç muzikës, cilin për shonë që vetë se ki dashuri për muzikën edhe ki hobi, a ka ndë një lojnë tjetër ose ndë një hobi tjetër që ki? Me këty kamarak edhe ato shumë, edhe ato e kam si hobi, po hobit më shef më shumë se ma shumë kohë e me në këmë. Po. Kohën ke vetë se ka 3 ditë që e ki publiku në YouTube edhe ja ke realizu pashtu një videoklip në Kosovë, po besoj që kishë është një të shumët edhe në vendin ku jetën, që shkanë qenë komentet e tyra, të kanë komplimentua, ju ka dukë interesant? Ju kanë dukë shumë interesant, sa atë jam ma shumë gjermënisht folin, s'ka shumë shqiptarë, shoqët nuk i kam në Gjermëni shqiptare, po thashin për shembë shumë mirë kënu, unë ka përqy edhe aja shumë. Oke, a din dhe një fjallë atë shqipë, po besoja e kanë ditë për shka e ke bo kongen ose për kënë? Kur i ke tregu shoqeve në Gjermëni? Po, normal, po e kanë kuptu se edhe mi thonë tani e kuptojshin. Po e shojnë që klipin e ke bo në Prishtinë veç. Pse ke vendosë për shamëllë vishë në Prishtinë, jo me shku edhe dikon tjetër në Kosovë? Se vendi shumë i mirë këto në Prishtinë. Edhe ti po besa jetë në Prishtinë edhe të janë zavërë. Po, për qëta. Oke, përvesë kësaj kohënge, cilës ja ke realizu edhe videoklipin, qa kim plan të ashtu t'je me siguri t'ashtu jenë pushime, jetu relaxu, kim u këty prapë në vendin ku jetën? Kime vazhdo më marrë me muzikë pra? Po, po, sa të këthina, ma së pari shkolla janë njësa petë, të të mu, ma shumë shkolla. Filon me obligime e rutina, t'ja? Po. E gjatë kohë e zverës e shfridzëm për me bo kohën projekte t'ila? Po. Okej. Kush, a ke pas familje në bështetë se atë ka shti më marrë me muzikë? Familje? Apo e ki talent rashigu prej diku i familje? Familja unë ka bo shumë supportiv, unë ka një mu tepër edhe për familjes shëqër se jam qëto edhe moj me kënu. A ka gëndu dikush ma herët e familja jote? Po, mami dhe babi. Kanë zotë mirë, e ke trashe guzanin. Sa mirë dhe që t'kanë bështet në rukëtimin të në muzikën. A ki qatë njësër me marë pjesë shambull në Kosovë edhe në për festivalet të fmida? Po, jam kanë me një festival, ku jam po, po, 9 vjetë. Lyra Fest në Gjako. Okej, që shka shku atje pjesë marja, tu ka dukë interesant? Po. E shë vetën të armen me shku kështure për festivalet? Po, shumë interesant u konë. Po. U konë pak si emocione, po kur dole tani pak ma letë u konë.
Po, po vë ndryshe ka dhe formate televizive që janë talent show kështu, e cilët, prej cilëve ka ndalë dhe shumë shqiptare më atë njohur që mandeve që kanë vazhdu karierën, keme ndu dhe ti me marë pjesë, X Factor ose... Po, edhe ashtu shumë kamarat me marë pjesë. Ok, keme ndu ndë njerë me apliku ose e ki bisedu me familjen? Me bisedu? Po, ka pa, qështu janë keme njësë. Aurela, tu e ditë që ke lindë në Gjermani dhe jetë në Gjermani, sa mirë po folë shqip, sa bukur po folë shqip. Falim dhere që shumë. Po besoj për endë, e kanë në ndikem shumë të rëndësishëm këtë pjesë, a ju kanë botë në kohën presion për presion të mbel, po i za, me majë shqipën edhe me folë shqipën. Kështu familia nuk më ka thonë që duhet më mështi jo, po vetë ma letë e kam normal shqip dhe full, edhe qështë jam mësu shqip, tani qështë të gjithë. Sa mira, Aurela. Faleminderit shumë, që ishe sot pjesë e Hashtag Gjesit, dhe faleminderit për kohën që ja ke gushtu Kosovës, radi tonë bukur. Faleminderit të gjithë. Na në gojë shumë sukcese tutje. Faleminderit shumë edhe juve.